Cierra ta shot. Ova bra u vlana k zimi. Kjo është e imasho qa ime, mora me që mërë të kishtë. Një, dy, tre. Fasullet. Ti kërhet në atëm. Morë e fund. Kus babi? Këtu jam, këtu! Qyqa! Ku ishë? Gjini një plik 5 minuta me vones? Mos e bëj problem. Të dasëm, mungon një njeri. A i është babaj dhe ndriton të dashur, shoku, zë, si e kishte e mërë frushtë. Nuk e di, nuk pa ka thënë një. Një muaj pa ndashim në apret. Ujti. Ka do rashtë, do! Oh. E diti? Mos më harrova. Ja.